Ia jetën Berishës i heqin non gratën më për zotin, gjojë njëherë. Unë erdha. Erdha unë, tha. U krye. Erdha unë, erdhi Kastrioti, la ushtrinë otomane dhe zbarkoi me kalin e tij për të pushtuar Shqipërinë. Vetëm se ke ardhur çik vonë ala, më ke ardhur, ke ardhur 90 vjeç. Na duket si i maru, ma më duket se s'ke takat o Berishe. Tani, ne e dim shumë mirë si ke ardhi, edhe pse ke hika, kupton? Po amerikanët duke qenë se ke filluar këtë lëpien e fundit të këtë këtë, dihet që amerikanët ka favorizu pak, a kupton se neve si popull që jemi pro-amerikan, pavarësisht se neve më përpara si dinim gjona si ishim se rrinim në Facebook, tani me Instagramin dhe TikTokun arrim të bëjmë një kuptim më të mirë, a kupton? Po gjithsesi ti mirë që ke ardhur, e. Po ti ke ardhur për amerikanin, po për ne, e ke të ne non gratën o zemra, e ke të ne non gratën ti bashkë me atë kryetarin ton të dashur, me atë perandorin ton që na del që është, i ka ikë zari fare, ai ka filluar të çmenje këto ditët e fundit protestës. Prandaj e keni juve non gratën, nuk e keni me Amerikën në zemra. Ata ta japin, ta marrin, ta bojnë si t'ju interesoj atyne. Me ne si të ja boni në zemra.